Rikthehemi në studio, tani do të kemi një të ftuar shumë interesant, një krijues shumë interesant dhe një personazh shumë interesant gjithashtu. Me që sot është festa e grave, dita ndërkombëtare e grave, ne kemi ftuar tani një tjetër burr. Sot e kemi mbushur, sepse në fakt personazhi që ne kemi nuk bëhet shaka me fjalët, me agjendosen. Dhe nëse ai mbron gratë, dhe nëse ai flet mirë për gratë, është një mesazh jashtëzakonshëm që mund t'jepet. Do e marrim opinionin. Zoti Doçi, faleminderit shumë për kohën tuaj. Dhe unë ju falenderoj për ftesën, se keni menduar shumë sinqerisht me dhirë një personazh i cili në studiot televizive fiton karizmën e teleshikuesit, të cilët i përshëndes kudo që janë, edhe në mënyrë të veçantë zonjat që kanë një ditë përkujtimore që i thojnë festa e grave. Është shumë bukur. Ne burrat s'kemi festë. Ne kemi festë për ditë. Jo, ne kemi vetëm atë që është defekti më i madh i shoqërisë sonë, dhunën ndaj grave. Dhe dhunë nuk është vetëm dajaku e këto budalliqet që dëgjojmë në për rrjetet televizive, në kronikat e zeza njërën tjetër. Dhuna është edhe komportimi i zotit shtëpisë me zonjën e shtëpisë. Sipas meje, nga ato që kam lëqitur. Është natyrale kjo dominanca e mashkullit, pa qenë harbute, pa shkuar në terma. Harbutlëku i mashkullit qëndron në një pikë të dobët. Mendimi im i sinqert. Duhen emancipuar burrat, meshkujt. Ç'është kjo tendencë, gratë, duke patur parasysh edhe moshën, që jam 9 maj, dita fitores mbi fashizmin. 1948. Këtu lejohet me folë gegnishtë. Absolutisht po. Gjua me bukur. Absolutisht po. Unë jam me Debelena, me Gina Korqa, por unë e dua shumë gegnishtë. Edhe unë personalisht. Tha është di, në 1967, u mbajt një plenjum shumë i rëndësishëm dhe nxori një buletin udhëheqësi i atyre ditëve, atyre viteve, mbi emancipimin e femrës shqiptare. Enverozh. Më pëlqen se ju si televizion jeni shumë profesional. I kam lidhjet e lashta që nga i ndjeri Kasem Hysen Belliu, që ka qenë menaxher drejtues ose hajtë themi pronar. Tash kjo është një temë shumë delikate, edhe unë nuk kam ndërmend të humb karizmën që kam tek teleshikuesit, se ato janë edhe gjyna. Se kur shohin një rrjet televiziv, si juaj, që për mua është kombëtar, nuk është lokal, ato që ftohen, duhet të kenë minimumin e zgjuarësisë. Ti pëlqej atij që është ulur në divan, pi cigare, është në shtëpi, është në kuzhinë, po ndihmon bashkëshortën, nuk e di se ku mund tjetë, po i përshëndes edhe ata. Do të rrëfej historinë më interesante të temës që keni zgjedhur ju me shumë mençuri. Dhuna ndaj grave. Është një rapsod, unë gjithë rapsodët i kam shumë miq, se janë njerëz të vërtet. Ka qenë një rapsod nga jugu, Xhebro Gjika, bëri 7 kalamaj. Po, shkonte çdo masdite rreth orës 18:30 në Vlorë, ku pushonte komandanti, autori i buletinit. Dhe i thot, numri 2 të partisë, Hysni Kapos, s'na erdhë Xhebro, më Husni, i tha. Ku vate ai? Aj, thot, shokon me e përzura. Si e përzura? Ajo është krip e gjellë, si thot. Ajo është lezet i muhabetit. Thuaj të vi. Lere shokon me se ka bëri gabim shumë të madh. Ç'ka bërë më? Ka dëndur me dru, ka dënen, që
në gjuhën e standardizuar, ka rrahur shoqen, i tha. Që ka rrahur, po unë pardje fola për emancipimin. E ka rrahur, e ka dëndur me dru, ndaj e përzure, i thash, nuk do vish më të komandant. Thuaj Gjebros të vi këtu. Kishin shumë respekt për Gjebrogjikën, se e meritonte. Ai nuk ishte oligark, si këta të soqmit që sponsorizojnë, edhe dhunën në sponsorizojnë. Erdi Gjebra, ullu mo Gjebra, i tha, më shokojnë verë, po që më do mua, bëra një gabim, e mora veshta, më tha shoku Jusni, e dënda me dru ti me shoqe. Po si e bërë këto, a fola unë për emancipimin. Po më shokojnë verë, i tha, mora buletinin, ja lexova 2 herë ka dërë. Më tha, nuk e marrë veshë, Gjebër, qa thotë shokojnë verë? Ashtu i tha? E dënda me dru, më tha Gjebra, e kuptova. Po që di ti më shokojnë verë? Si shoqen e Xhmije, shoqen Vito, që sa hap një gojën ju të dy, tha, ato e marrin vesh se s'doni të thoni e ku të dilni. E kush është qëllimi i kësaj? Meru me mua shokojnë verë, bëm një buletin të emancipohem unë, se s'më vinë më të kollaj. Ja u tërgova këta. Shumë interesant, pa. Që, pa dyshim, kush ka fatin, shansin, ta shikojnë formatin e sotëm tuajim, tja u di për nder që më thirët mua, se unë kam shumë qef dalë në televizor, sidomos kur kanë fest gratë. Se gratë shkoshin me shoqet, festonin, gëzonin, ne rrinim në pritjet në një dite, 11 marsi festa babalarve, nuk e di se qa date është. Përfundimisht, keni bërë shumë mirë që keni cekur këtë temë. Është temë delikate nga ato që dëgjojmë, absurditete. Ndonë se ju pyeta a lejohet të flasësh në dialektin geg, se unë jam i lerë e i rritu në Shkodër, shumica më thojnë Shkodëran. Në fakt, unë timat e kam patur nga Mirdita, time më kolonjarë. Okej. Gjeno dy ekstreme. Shumë kombinim interesant. Dhe gjëja më interesante është se unë kam kryer inxhinier elektrik. Bëj mesataren e gjërave. Nosela e kolonjës. Me Mirditën. Qa bëjraku i Mirditës? Urdo? Qa bëjraku i Mirditës jeni me regjim? Jemi aty nga fundi. Bëjraku i Kthellës. Kthellës, okej. Ose i Thkellës. Okej. Pra mesatarja, kolonjë Mirdit më ndel në gjyrë. Në Te ura Librazh. gjyrë, së është Librazhi. Nga është ky lideri aktuali të majdhve. Taulant Balla. Okej. Neshe, nuk po e politizoj. Unë nuk dalë do të nga lkura ime. E kam shumë qef të armën, që quhet mikrofon, dhe atë kamerën, se ato ta përmirësojnë gjendjen shpirtërore të ati që flet, dhe vi nga një krahin që ka mallkimin larg qoftë, më të çuditshëm. Në qoftë se ju jeni ti Megi nga je? Nga Korça. Bravo. Qyteti intelektualizmit, kulturës, artit, me personalitete shumë të shquara. Mallkimin e ka shumë të çuditshëm. Korça kur do të mallkoj, i thot aty në shtëpi ose kudo, të hëngërt e lopëve. E ç'është ky mallkim? Domethënë, hajon derisa të fryesh e të plasësh. Të hëngërt e lopëve, që ka plasja e baktisë. Shkodra, ku u gdhënda me frymën shkodrane, është qytet që në Shqipërinë e Veriut mbahet edhe si kryeqendër, si djep kulture, djep i letrarëve të shquar, i artistëve, sidomos këto që kanë të bëjnë me fushën ku unë militova 60 vjetë.
kompozitorët. Nuk e di që në një kompozitor apo poet këtë rrahur grua. Absolutisht. Dhe e kanë mallkimin shumë të çuditshëm Shkodra. Të hidh vetja në qef. Më e bukura. A kjo është mallkim tamam, jo më të bukur ne kemi ne të mirditësh. Edhe do ta them. Që është? Kur do me të pa keq, që ti jesh i prozvalur, i mënjanuar, mirdita ka mallkimin më filozofik edhe më të padamshëm se të mallkon, kur do me të pa përfillshëm nga të tjerët, të mallkon të vdekët fjala. Okej. Po të vdiq fjala, po të hyri fjala në reanimacion, kushtavar. Prandaj u skualifikuan dhe këto që unë i quaj politikuaj. Këto s'janë politikan, politikuaj. Duke qenë nga Korça, do keni rastisur në njëherë në lëmin e grurit, ku fshihet gruri, elbi, thekra, tërshëra. Ato kuajt vinë rreth një huni. Edhe ato, kush është huni? Tenderi, PPP-ja, QQQ-ja, ku di unë se që janë ca terma që i kanë gjetur. Dhe pa dyshim kalon kombi në Milet, sepse varfëria, e kanë thënë ato më të zgjuarit se ne, si Krahina, fukaralek, maskaralek. Pra të sundoj varfëria, mendimi qa do bëjnë nesër, qa do t'u jap fëmijëve për t'u arsimuar, për t'u ngrënë, për t'u veshur e njërën tjetër, të bën defektos, ndaj komportimi i shqiptarëve, sjellja e shqiptarëve, ka vajtur diku në zgrip, nuk dua të... Profesor, divers. Është më bukur se pervers. Se pervers e divers janë dy cilësit më negative të një që i beson votën, që i beson pushtetin, menaxhimin e fushës respektive ku ai është i talentuar. Ne kemi ardhur tash tek këto azërgjevapsit, këto risposta pagatët, quhet. A vojmë për dinjitet si kom, si shoqëri, në kushtet kur jemi të kushtëzuar duke marrë shkas në narrativa juaj, jemi të kushtëzuar nga paga, jemi kushtëzuar nga një punë, pra shqiptarët nuk mund të sakrifikojnë një punë, sepse janë kaq të trembur sa kanë frikë dhe bukën e gojës, domthon kaq të pa dinjitetshëm jemi. Jo, shiko. Kombi më fishnik në Ballkan është kombi i lirë shqiptar. Dardanët, që gabimisht i thojnë Kosovo, Europa. Europa është menefergjiste dhe arrogante. Më falë që i thash një gjuhë huaj, në kushtet e sotme, kur Europa arrogante i thot shqiptarëve kombi gomoneve, ore, po u detyruan djemt e korrikut 90, që të hypin në tragete, në gomone, në ngjarje shumë terroriste për tu stresuar, shumë makabre, ikja shqiptarëve në det, edhe na quajtën kom, popull, millet i gomoneve. Atëherë, pasiguria për të nesërmen, gjithmonë të bën defektos, të heq armën më të fortë që ke si njeri, kurajon, guximi. Po ndoshta trimëria më e madhe është të luftosh të panjohurën dhe të luftosh për të nesërmen pa e ditur se çfarë të pret, ndoshta na mungon kjo trimëri? Pyetje interesante që e ka përgjigjen shumë thjesht. Ne shpeshherë me miqe, me shok, bisedojmë edhe për këto formate televizive njërën tjetër.
Po unë duke qenë në kryesin e drejtuese të Alba Autorëve, për fatin e keq s'na paguajnë asnjë stacion televiziv. Nuk i paguan Alba Autorit hakun. Është prona intelektuale i dashur, edhe e drejta e autorit, pikat më të rëndësishme të kapitullit 7 të integrimit në Europë. Për që ne do ngelim pa hyrë në Europë se nuk paguhet honorari, djersha, mundi. Ne vërtet në thojnë kryus. Falemderit kush e ka sajuar këtë fjalë. Kryus, kompozitori, poeti, edhe merita e interpretuesit këngëtari. Po këngëtarët nuk janë autor, kryus. Mund përmenda një emër që nuk është reklam, nuk është kompliment, po është e vërtet. Ka këngëtar që kanë bërë edhe krijime, po jo deri aty sa të bëjnë sherr me YouTube-in, për fatin tim të mirë, kam krijuar shumë këngë për luftën e UÇK-s. Marshi UÇK-s, për shembull. Madje njëra prej tyre, Avritet pafajësia, Leonora Qazim Jakupi, ka bërë sherr me YouTube-in duke shmangur 2 autorët. Autorët e asaj këngë janë fjala e Agim Doçit, muzika e Edmond Xhulalit, orkestracioni i Edmond Xhulalit. Ajo erdhi jetime në 98-ën se ja vran baban. Baban e ka dëshmor, Qazim Jakupi. Dhe nënën e kishte motër medicinale. Janë me origjinë nga Skënderaj. Skënderaj është zone Drenicës. Drenica, këtë janë trima. E kanë vërtetuar që në lashi me Shaban Polluzhën, me Demali Pozharin e me të tjerë, se e njoh atë edhe unë nuk i kam thënë kur Kosovo, se është serbokratisht. Kosovo, kush janë këta? Kosovi, kush janë ata? Kosovo, jo, ajo është Dardani, Republika e Dardanis. Madje është botuar një libër nga e nderuara agjenci Toena, e Fatmir Çoçës, për Dardania Ilire. Tash sot e pash në rrjetin social të... Çfarë ndodhi me luftën e Leonora Jakupit? Çfarë ndodhi me tentativën e Leonora Jakupit për të bërë këtë luftën me luftën me YouTube-it për drejtën e autorit? Kush çan kokën për atë? Ta vledi. Kemi një Ministri Kulture që duhet i bëj zap këto shoqatat jo fitim prurse. Po kjo dhunë, jo është dhunë për mua. Jo dhunë ndaj gruas, ndaj femrës e ne. Po kjo është dhunë ndaj krijuese. Tash di, aq sa... Më keni thënë që gruaja juaj është 2 herë më e mençur se sa ju. Që t'jemi sinqert, ju keni në audio, këtu në studio, një defekt. Jeni anemik, unë nuk dëgjova çfarë më thatë. Mos harro që plakut duhet si durosh edhe gjëra tjetër. Absolutisht. Thash. Cila është pyetja? Gruaja juaj, keni thënë ju, është 2 herë më e mençur se sa ju. Për ta rikthyer edhe një herë bisedën te gratë, meqense sot është 8 marsi. Shiko. Atëherë kontrapërgjigje. Ç'a kujtoni ju të rit e atë dheut? Që ishte budallë Enver Hoxha që e mori Dibrane? Absolutisht jo. Atëherë? Faleminderit për përgjigjen. Ajo është 9 herë më e mençur se unë, thjesht për atë që quhet në inxhinieri frenat e dorës. Okej. Edhe kur më përcolli, më tha do të zbukuroj. Fjali e artë e parashevisi makut. Si zbukuroj ajo, kur dilte në publik, dhe më thanë një gazetare që unë e adhuroj atë për vetë kontrolin e saj. Është Nora News. Ester e ka emrin. Më tha me 3 fjalë, a mund të më thuash një mendim për atë se kam disa këngë me parashevisi makut?
Dhe aty kam marrë famë, se ishte shumë e aftë për të interpretuar. Çfarë ke për të thënë? Me 3 fjalë i thash për atë. Ajo është një yll i perënduar përtej oqeanit. E gënjy. I thanë, hajde se do shkosh në Hollywood. Hollywoodi, ju që jeni sozi në emër, më falë, Kevin Costner. Hollywoodi është perandoria më e çuditshme. E bëjnë atë me 2 kulla film, ndodh me vërtet. Pse u emocionuat kur u përmend gruaja juaj? Urdhë? Pse u emocionuat kur u përmend gruaja juaj? Po sepse e meriton ta duash, thjesht për një fjali. Unë jam lidhur me këtë inxhiniere konstruktore, që ka bërë objektet më të rëndësishme në këtë tranzicion të gjatë dhe vështirë. Rikonstruksionin e burgut Burrell, rikonstruksionin e studiove televizive të radio-televizionit shqiptar, rikonstruksionin e galerisë arteve, shkollë të mesme në Tale, ku në Tale banorët 100% janë nga Fani i Mirditës. Një krahin Fani, po që su bë kur Bajrak, o Klevi. Angel, krahin ku lindi i madhi atë Gjergj Fishta. Pra kaq shumë gjëra ka bërë ajo. Urdhë? Pra kaq shumë gjëra ka bërë ajo. Edhe bën, se ti jesh fshatar në origjinë nga Mirdita, edhe nga Erseka, nga Kolonja atje, edhe të kujdohesh deri në detaje më tha mu, do bësh grim? Jo, i tha. Pra është një respekt që dikush atje të shtëpia mund të thoj që ke servili gruas. Më mirë të jesh servili gruas, se sa të jesh, s'po e them atë bish për dredhur. A mund të mbyllim me një mesazh për të gjitha gratë që janë duke na ndjekur, duke rikujtuar ndoshta edhe dashurinë që ju keni pasur për nënën tuaj, për Shqiponjën. Pra jam djali nga nëna i Shqiponjës. Nuk jam djali i Sorrës. Kolonjare. 12 herë dekoruar në luftë partizane me batalion Akmarri. A është figura e saj e papërsëritur për ju? Ajo ma adhurote, ndërsa i me shoqe ka emrin Yllka. A kupton? Pra nga Shqiponja në Yll. Se shpak, Megi, dhe kur kemi fol bashkë me shumë dashuri e respekt e me shumë zotni lëk, ke komunikuar me, më thoshe profesor Saulodha. Kam thënë që je emri im së prapti. Agim bëhet Miga, e ke më të bukur, Megi. Ta gëzosh emrin dhe të gjithë gratë, që ku di unë sa forca nga këta politikuajt, e kanë quajtur 8 marsin fesë komuniste. Nuk është fesë komuniste. 8 marsi lindi po atje për te oqeanit nga revolta e grave. T'ju themi diçka. Me 24 dhjetor, 1986, 18.000 zonja, gra, femra, po a them, të Dardanis, me në krye Luljeta Pula i Beshiraj, Kaçusha Jashari, Edith Tahiri, edhe po i bie shkurt tani, kanë protestuar duke kënduar këngën e Parashevi Shimakut me fëmijët, mos na prishni lumturi. Dhe ne me këtë këngë do ta dëgjojmë duke të falenderuar shumë për prezencën në studio. Për krijimtarinë, për gjithë të kontribut si krijues, si kompozitor, si poet. Shumë faleminderit si poet. Jeni jashtëzakonshëm për penën, për mendjen, faleminderit për gjërat që keni prodhuar. Faleminderit, kultin e individit nuk e pëlqej. Okej. Thash ti, nëse doni të më kënaqni mua dhe njerëz të tjerë, edhe Yllkën, do të transmetoni të plot Manjola në Albanin me kastriotushën Balli o Gjakut. Dhe pastaj
ta marrë vesh regjia, se regjinë e keni tafti ju, ajo i bën montajet, dhe pastaj në një flamur të pandar, ku janë Nikolnik, Kjo është e duaj lumëturin. Këto janë bërë, janë rritur, janë... E falenderoj Bato Gashi, dërguar një listë. Kemi këtu listën. Nëse e keni listën... Regjia Engelejda Arifin, Kastriot Tushën, Selami Kolonjën, ju lutem për të mbyllur bisedën. Po Manjola në Albanin, mos më harro. Absolutisht, jo. Te balli o Gjakut, me 5 maj, para 3 vitesh, u inaugurua 4 monumente të 4 heronjve të vërtet të Kosovës. Janë djemët e Lapit, luftar. Zahir Pajaziti, Akif Zenullaj, Ilir Konushevsi, Edmond Hoxha. Në një flamur të pandar. Urdhë? Dhe ne kështu e mbyllim bisedën për mëngjesin e sotëm, mund të qëndroni me orë të tëra për të biseduar për artin, për kulturën dhe për gjithë shka tjetër. Ne jemi krenar, brezyn, që kemi prodhimet të tilla. Shumë faleminderit zoti Doçi që ishit me ne në këtë mëngjes. Unë ju falenderoj edhe do t'ja u di vërtet për nder, po të filloni transmetimet me një format që e vendosni ju të dy, se jeni shumë simpatik, shumë të këndshëm, ku të edukohet ky popull. Unë nuk jam xheloz për autorët e tjerë. Absolutisht. Nuk ekziston xhelozia tek unë. Urdhëro. Faleminderit zoti Doçi. Shumë faleminderit që të kishim sot në studio. Dashur miq, faleminderit shumë që na ndoqët. Këngë të tilla do të kemi mundësi që pastaj në programin e pse jo t'i transmetojmë, na i zbukurojnë dhe i shtojmë vlerë programit. Faleminderit për gjitha gratë që na ndoqën sot, urimet 8 marsin dhe qofshi gjithmonë të lumtura dhe kërkofshi gjithmonë të drejtat tuaja. Ne do të ndahemi këtu bashkë, ndërkohë ju mund të ndiqni informacionet më të fundit në panorama.com.al në faqen e webit, gjithashtu mund të ndiqni dhe edicionet në vijim të Panorama TV për të informuar mbi ngjarjet më të fundit nga vendi dhe nga bota, me korespondent në çdo cep të Shqipërisë dhe me gazetar nga çdo institucion i vendit aty ku ndodh lajmi. Faleminderit, nuk e di Megi, kemi një këngëtare të vogël e cila donte gjithashtu të... Ta kemi të shtunën, ja premtojmë këtë gjë. Shihemi nesër në orën 7:30.